Ani jak to odfrunzíme. Jan rozstříde ty tři objekty, na to, že jim věd familie, že tašmo na bašky a potřebujeme nebo na šera je ve, na komu duar na šera. Je to tady, takže jsem pes něsí, proč tak to odfrunzí. E kemi filluar atje që dje me pjesën më të ka qenë pjesë më vogël një herë por tart në distancën më të fundit pastaj për largimin e plot kur t'ia dhënë shefin. Kur vim tani për ta filluar punën? Sa më ndrojmë ne me pastrimin e inerteve. Ata kanë filluar praktikisht që të ndërtojnë kanterin e tyre, duan një 7000 metrash larg, jo larg shumë që këtu, që ta aksesojnë sajtin. Me njëherë sa të pastrojnë këto, ata fillojnë punën me infrastrukturën fillimisht dhe pasaj me ndërtimin e apartamentit. Shikoni, ishte i domosdoshëm pastrimi këtyre, nuk mund të rrinim me një rrymë këtu. Tani e gjitha kjo krijon tjetër premisë se kjo do të bërë jo thjesht 4.5 hektarë. Pallate, po një dalje me gjitha. Tashmë jesh bën edhe në dispozicion nga bashkia edhe feshi ku ata do ndërtojnë edhe kantierin në qendrimin. E kanë shumë afër me kantierin e ndërtimit. Kanë filluar ata me kantierin aty? Ato kanë me domosdoshmë gjithë tokën, po, kanë parë gjithë tokën, edhe po bëjnë vetëm studimin se kërkon pak riabilitim edhe toka aty. Është shumë afër në distancë me kantierin, ndërkohë janë sistemuar me ca zyra ku po marrin shumë informacione. Kjo është nish nishi. Nish dyshi tani është. Nish dyshi është këtu. Kemi filluar me prishje këtu apo? Kemi filluar me prishjen e pallateve. Ku shkojmë pak më? Po. Atje ndërkohë edhe në këto momente vazhdon prishja në zonën Mish 2. Është edhe spitali i Laçit. Ndërsa në zonën Mish 1 është bashkia Turbin. Me spitalin ne kemi filluar procedurën. Po procedura është rrëzuar edhe po vazhdon me procedurën e garës. Procedura e garës. Na hëngri shumë kohë kjo mbyllja plus edhe gjithë angazhimi i Ministrisë së Qytetësisë në çështjen e Covidit, nuk arritëm dot që ta fillojmë më shpejt se normalisht do të kishim mundur ta bënim spitalin si fillim, po megjithatë në fakt për komunitetin a do ishte i domosdoshëm, domethënë për arsye se edhe urgjencën ne kemi në ambient të marra me qiran, po. Edhe do t'i shërbente shumë shpejt po të fillonin punën me spitalin. Do fillojnë tani kur mbaron kjo procedura? Është në mbarim. Por procedura e spitalit. Procedura e spitalit është çështje maksimumi 2 javësh. Dhe pastaj fillon puna në teren. Po jo në teren ndërtimi, ndërtimi do dhe pak më shumë. Flasim për përgatitjen e kantierit edhe të projekteve detajuara. Nësa me një dyshim me pallate, në fund shtatorit fillojmë themelet. Fillojmë këtu. Këtu janë 26 pallate që marrin shembin këtu në mjetë. Gjithse në total janë 33 pallate. Që marrin shembin në gjithë zonës. Po, edhe jashtë zonës. Por që jemi këtu edhe në ndjekin e tjerë. Shpjego pak se është dashur kjo kohë. Se shumë shpesh njerëzit nuk duan ose nuk kanë durimin të atë gjënë të kuptojnë. Që se është dashur gjithë kjo kohë. Gjithë kjo kohë për shku deri në kantierin e ndërtimit, shkaku edhe i pandemisë, në fakt. Jo, për te pas, për te pandemisë. Po, shpjego pak proceset, se kanë qenë procese shumë të detajuara dhe rradh pas rradhe, mund të kalojmë këtu. Spari ka qenë gjithë akomodimi i gjithë banesave të pa banueshme, apartamenteve, po edhe banesave private, akomodimi tyre dhe trajtimi tyre me bonus qeraje. Pastaj, dhe gjithë kohës kemi prit edhe ekspertimin e thelluar të çdo objekti për të pas përfundimisht që ky objekt do t'i nënshtrohet rekonstruksionit apo ky objekt është për të prishur. Pas ekspertimit në Institutin Ndërtimit, që erdhën 33 pallate që nuk rezulton që ata të kenë qëndrimin statik për qëndruar në këmbë, dhe pastaj jemi marrë me gjithë dosjet e çdo banori për ta plotësuar dokumentacionin që t'jeti plot në momentin edhe të largimit të tyre nga banesa, të ishin të qetë që dokumentacioni tyre është i rregullt për të vazhduar më tej me hapat tonë. Pas ardhjes së analizës të thelluar,
Këshilli Bashkiak mori vendimin e shembjes së këtyre pallateve. Edhe ato dje shembë. Ne jemi po, aty është kanë të më. Po para ndishmë këtë gjithë procesi i projektimit. Që ka dhe i kohën e vetë. Po gjithë procesi i ndarjes financimeve mes mbështetjes financiare për ata që mermetojnë dhe për ndërtimin, po dhe procesi i përgatitjes garave. Kështu që vetë vetiu është një kohë që po të ishte në procedurat normale, do kishte marrë më shumë se këtë muaj. Ministri i referuat si kohë, vetë i referuat si kohë e gjatë për ata që janë në hallë, edhe pa tjetër për këtë që është në hallë, çdo ditë që kalon është gati si një muaj, por në aspektin e procedurave, krahasuar me procedurat normale të një situate normale, praktikisht ne do ishim, po të kishim ndjekur procedurat normale, ne do të ishim në këtë fazë që jemi, vetëm në janar ose në shkurt. Pra në janar ose në shkurt të vitit 21. Muaj për që në këtu, pa logaritur efektin e boktimit nga Covid-i. Ma i minë me të drejt ju referua një sër proceses, por procesi vlerësimit, në cili është ligjor dhe financiar, familje më familje dhe godin më godin, e nëse doni dhe mur më mur, për të vlerësuar nëse është DS1, DS2, DS3, nuk është një e para, është të kare parë si praktikë që bëhet, e dyta nuk është një praktikë e thjeshtë. Se ka përgjegjësi, po ka edhe ka përgjegjësi ndaj ligjit edhe ndaj kushtit të shtetit, po ka përgjegjësi edhe ndaj familjes që përfiton. Pra është një proces shumë i kujdesshëm. Ministri, gjithë stafi i bashkisë ka punuar me orë të zgjatura. Ka dashur edhe kushtet që ne i kemi në bashkinë që e Lusi, jemi. Lusi, pas, jo këtu, po kudo në këto raste kemi pas probleme të mëdha me dokumentacionin, nga pamja e hipotekave, nga pamja e titujve, brenda një familje me 2 kurora, me 3 kurora, nga vipamja e rasteve kur ata që janë dëmtuar kanë qenë emigrant, është dashur po, që besoj që realisht tani e mira s'ka fund, dhe sigurisht që nëse do të kishim eksperiencë të kësaj pune në base diçka më shpejt, po nuk besoj se edhe me eksperiencë do këshim për tot më shpejt, se edhe themi 2 javë më shumë shpejt, është e pa mundë. Po e gjitha kjo pastaj faktikisht bëhet një lagje të vepruar me rrugën mes. Po për rrugën e, për projektin e shtanorë? Edhe kjo rruga këtu, është rruga që dhjetë të dy lagje, dhe është rruga që nga qënë edhe për në shtanorë, ne jemi në hapat me ministrën Margariti edhe me zotin Shkreti për të parë, po bëjmë një studim se si të dhjetë zgjerimi e rrugës edhe për të ngjitur, sepse kjo është rruga kryesore që të qënë edhe në kishën e shtanorë. Këto dy lagje e integrohen edhe me këtë rrugë dhe besoj do bëhet Falë Jushi që datë model. Edhe kjo dhe gjukëm të edhe, asë nuk do kemë krasim në zgjë, po... Plus pjesës tjetër që ne të ndërhyjmë, pastaj edhe në gjithë riparimet, fasadave dhe ambjentet e përbashkët të gjithë apartamenteve të tjera që kanë dëmtime dhe zënjësh. Se do duket diferentet nashme. Oke, okay, punë të marë. Gjithë të mirë.